Thot Allahu, thot Ibn Kaimi i ka da gjërat në dy grupe, e cilat, cilat nuk kanë grup tretë. Thot ose ki me pasu atë me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ose ki me pasu epshet, dëshirat edhe tekat tua. Nuk ka diçka tretë në këtë mes. Nuk ka domethënë opsion tjetër, nuk ka opsion tjetër. Andaj thot faman taraka istijabatahu idha dhaharat lahu sunna. Thot andaj thot personi i cili nuk i përgjigjet thirrjes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur atij i shfaqet një sunet, thot wa adala anha ila khilafihi. Edhe ja kthen shpinën, edhe fillon domethënë ndjek një rrugë tjetër përveç sunetit, thot faqad ittaba hawa. Vjen opsioni tjetër. Çka domethënë i ka ndjek epshin e vet, tekat edhe dëshirat e veta, mendjen e vet. Pasi që e cekëm vëllezër këta na bëhet e qartë se sa e rëndësishme është që ta përhapim këtë parim sot në mesin e njerëzve, domethënë. T'i këshillojmë njerëzit me këtë parim madhështor. Aq më tepër në kohën në cilën po jetojmë, kur e vrejmë se janë domethënë janë përhap me të madhe tekat, dëshirat, epshet e njerëzve. Janë bërë të lloj-llojshme mënyrat se si njerëzit sot i trajtojnë tekstet fetare. Edhe si i refuzojnë tekstet fetare me lloj-lloj arsyetime. Dikush del edhe, për shembull, haptazi e përkrah, domethënë bidatin e vet, thirr në to. Tjetri del do thotë edhe e propagandon atë metodologjinë se si kinse duhet na me i sqaru ose me i kuptu tekstet fetare. Një i tretë del edhe i pason domethënë ato lehtësimet çka dijetarëve. Që do ta sqarojmë tash më vonë që është gjë shumë e rrezikshme. Domethënë i pason ato fjalë dijetarëve, cilat janë në përputhje me tekat edhe me epshet e tij. E jo ashtu siç kërkon Allahu subhanahu wa taala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shikon vëllezër përpara tek brezat e parë të Islamit, por edhe në kohë, domethënë që jo fort larg njerit kur ke dashur domethënë me sqaru diçka që ai do thotë me me zbatu urdhrin e Allahut edhe mu largu nga ndalesa e Allahut subhanahu wa taala. Ka mjaftu me i thënë çka? Ka thënë Allahu, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kanë thënë sahabët. Edhe më herë çka? E ka vënu në praktikë atë at urdhër ose atë ndalesë është largu prej saj, edhe është dorëzu, është pajtu me këta, edhe nuk ka fillu me të ba debate ose polemika në mënyrë që cilat jepin me kuptu që ai nuk po don me e kry atë vepër, po don me e refuzu. Ndërsa sot, sidomos kohën cilën po jetojmë domethënë kur janë përhap me të madhe këto informatat edhe rrjetet sociale, njerëzve ju kanë hap vëllezër dyert shumta prej nga ju vijnë, domethënë sigurimet informatave, të informacioneve. Edhe tash kanë fillu secili me lexu. Edhe kanë fillu për shembull me lexu fjalë shumta që kanë bëjnë me khilafin që kanë fikh. Për shembull ja kallzon ni mesele, ai thot ka çka ka khilaf hoxh për shembull në këtë mesele po. Filon dietari çka thot, kështu e thot ashtu. A është ky problem? Po pse ai po lexon për shembull që ka khilaf mes dietarëve, nuk ka ky kurrfar problemi, se khilafi nuk është tash. Khilafi është çka shumë i vjetër. Edhe sahabët kanë pasur khilaf, mospajtime mes vete. Mirëpo ku është problemi vëlla? Mo ky khilafin as munu me kthy mbrapsht ose me e mbyll, se është diçka që Allahu domethënë e ka caktuar me urdhrin e tij kozmologjik. Mirëpo ku është problemi? Apo me thon, më mirë me thon ku është ajo fatkeqësia në cilën po bin njerëz sot. Se ai disa persona sot i shfrytëzojnë këto fjalë dietarëve, cilat me thon kështu janë shadh Janë të rregullta nëse dojmë me i mat me atë peshoren e dijetarëve të fikhut, edhe aty e gjen domethënë atë rastin e tij të volitshëm që ai me i marr ato edhe me i apliku pastaj në jetën e tij. Domethënë, khilafin e dijetarëve mospajtimet e bën si argument, nuk i këqyr argumentet. Mirëpo thotë, përderisa ka dikush që ka thënë kështu në këtë mesele, që lejohet për shembull, thotë unë e boj këta pa kurrfarë problemi. Në anën tjetër, Nuk i kushton vëmendje fare pjesës më të madhe dijetarëve, me thonë që është si lloj ixhmai ose konsensusi ose gati si ixhma, qysh prej brezave të parë të, të, të selefit, domethënë të islamit e deri më tani, se diçka për shembull është haram apo është e, e, një fjalë apo një vepër është haram. Domethënë nuk i merr parasysh fare këto. Aq më tepër domethënë kur i qartësohet për shembull se që ajo fjalë që e ka thënë ai dietar është gabim. Është gabim. Pse? Se për shembull ai dietari siç Ibn Tejmije vëllezër e ka një libër shumë të rëndësishme, me sa di është të përkthyer edhe në gjuhën shqipe, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam. Largimi i qortimit nga dietarët imamllarët e fesë. Aty tregon pse ka khilafe domethënë mes dietarëve. Pse një dietar ka thënë kështu, pse edhe ju gjan arsyetimet dietarëve pse e ka thënë atë fjalë që dikujt mundet me ju dok diçka e rëndë ose tragjike. Por dietari e thotë një fjalë Pse se ndoshta nuk i ka ardhur çka argumenti, apo ndoshta i ka ardhur argumenti, lloj-lloj shkaqe, mirëpo ai nuk e sheh si të saktë atë, apo e ka interpretuar çka ndryshe, nuk e ka kuptuar ashtu siç e ka kuptuar tjetri. Por janë shkaqe, shkaqe të shumta, me dhjetra shkaqe. Domthon ky ky dietar ose ky imam që e ka thonë këtë mendim, padyshim që ky, domthon arsyetohet te Allahu, madje edhe çka shpërblehet te Allahu, siç ka kallzu pejgamberi sa. Sa e ka jep mundin. E ka jep mundin me arrit deri tek një mesele e fesë, pastaj s'ja ka qëllu, kështu që gjynah nuk ka, mirëpo e ka veç një shpërblim. Mirëpo, Në anën tjetër çfarë arsyetimi ki ti që e pason ata, duke e di domethënë që ai e ka kundërshtu, me thonë gati krejt dijetarët tjerë. Po. Ty të ka ardhë Kur'ani, të ka ardhë domethënë hadithi i pejgamberit sa. Pastaj ti pretendon se të lejohet me e marr atë mendim sepse dikush paska thanë ashtu e paska jep atë mendim. E dëgjojmë këto shpesh dhe i përsëritin këto fjalë shumë, do të thonë që përderisa unë thot nuk e kam kundërshtu naj ixhma kështu konsensus mesin e dijetarëve që është i prem apo ndonjë tekst, tekst drejtpërdrejt edhe kategorik fetar, thot s'kam gjynah unë me kry atë veprim. Në anën tjetër mo ky person harron apo bëhet kinse po harron se si dijetarët i kanë ato parimet e veta, mënyrën se si argumentojnë për me arrit deri te një gjykim fetar. Nuk është ashtu siç pretendon ky. Veç me e gjet një mendim dikun edhe ti tash me e marr edhe me praktiku në jetën tënde po. A i takon një hise këtij personi prej kësaj fjalës të Allahut, fa'lam annam annama yattabi'una ahwa'ahum, dije se këta po i ndjekin epshet e tyre? Padyshim që po. Se ky po e ndjek ato që çka po i shkon për shtati natyrës tij. Po vëllezër, këta njerëz po ashtu duhet t'ja kujtojmë edhe fjalën e Allahut subhanahu wa taala këtë parim që e kemi marrë në derset e kalume, belil insanu ala nafsihi basira, thot Allah. Njeriu më së miri e njeh çka veten e vet. Pa marrë parasysh, walau alqa ma'adhir, edhe nëse ai i shfaq ato arsyetimet e veta. Pa marrë parasysh ti shfaq arsyetime sa dush. Ti në veten tënde e din se nuk është diçka në rregull. Nuk është mirë kjo që je tu e bë. Po ashtu duhet me ja kujtu vëllezër edhe parimin tjetër që ka ardhur në fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të hadith që shumë dijetarë domethënë e bëjnë si të saktë, thotë pejgamberi sa el birru matma'annat ilayhi nafs wa tma'anna ilayhi al-qalb. Ka thënë kur e kanë pyet çka është mirësia, ka thënë mirësia, puna e mirë është ajo ku të qetësohet shpirti edhe të qetësohet zemra. Do nuk ki diçka si të bren shumë rëndë apo. Thot wal ithmu ma haka fi an-nafsi wa taraddada fi as-sadr. Thot gjynah është ajo pejgamberi sa cila domethënë nuk zën vend. Të han mbrenda. Nuk ka nuk ki qetësi në to. Thot wa taraddada fi sadr, edhe të lëkundet brenda në zemër. Nuk gjen rahati në to. Po ashtu thot pejgamberi sa istafti qalbak. Pyete thot kërko përgjigje pi zemrës tënde ka thënë. Wa in aftaka an-nasu an-nasu aftak. Edhe nëse njerëzit të japin përgjigje. Badihava ti e din më së miri, domethënë, në veten tënde e din se çka çka ki më së miri e njeh veten tënde më shumë se çdo kush tjetër. Mirëpo, për kon vlen vëllezër kjo, që ti me thonë me pyet zemrën tënde, ose që ti nin diçka Domethënë zemrën tënde. Kjo vlen për ata persona siç kanë thënë dijetarët që ende i ka met dritë në zemër. Dritë kjo që nuk ja ka errësu, domethënë ai ajo errësira nuk ja ka mbulu ajo errësira e epsheve edhe e dyshimeve. Ndërsa nëse personi domethënë është i tillë që është i dhanë shumë mas gjynaheve, mas epsheve është thellu në, nëpër ato luginat e tyre, këtij nuk mundesh me i thanë pyete zemrën tënde. Se ai padyshim që nëse e pyet zemrën e vet, domethënë zemrën e ka të smut. Zemra ja lejon ato gjana të cilat ai domethënë po e pyet zemrën edhe po i kthehet nefsit për to. Shikoni vëllezër çfarë tregimi të bukur na e sjell Ibn Xhauzi rahimahullah për veten e tij. Duke e përshkru një gjendje në cilën ka kalu ai gjatë jetës tij, që është e ngjashme me këtë parim që po përmendim. Thot një herë në librin e tij Sajdul Khatir, gjuetia e mendimeve, thot një herë një ditë prej ditësh thot unë thot e praktikova Një vepër thotë që disa në disa medhhebe kështu të fikhut thotë është halal, lejohet me e ba ato. Edhe kështu thotë e interpretova, përderisa disa dijetarë thotë e kanë leju, atëherë po e bëj, nuk ka diçka të keqe thotë. Mirë po thotë, merr thotë në zemrën time thotë fe wajadtu fi qalbi qaswatan azima. E ndjeva thotë një ngurtësim të madh në zemrën time thotë. Thotë wa takhayyala li naw'u tardin 'an al-babi wa bu'd. Thotë edhe fillova ta ndjej veten se Allahu thotë më ka largu nga porta e tij dhe më ka përzan. Thot wa dhulmatun takatharat. Dhe ndjeva thot se në zemër veç thot ajo errësira filloi thot edhe mbulonte sa më shumë dhe bëhej më e dendun, më e ashpër. Thot fa qalat nafsi, tash po e përshkruan se si ka filluar me debatu me veten e tij. Thot i thash vetes time, çka është kjo? Çka është kjo që po e ndjej? Thot elejse ma kharajta an ijma'il fuqaha? Shpirti po thot po më thot kështu. Pse po e ndjen këta? Ti s'ke dalë prej ixhmasë të dijetarëve, ti e ke ba një, një vepër që disa dijetarë thonë që është çka halal. Thotë iu drejtova vetes i thash, ja nefse su, po shpirt i keq. Thotë inneke teawalti ma la ta'taqidi. Ti e ke ba ato që thellë në zemër çka nuk nuk ndihesh rahat për to. Nuk e ke ba me besim të plotë që është çka halal. Thot fa fa law istuftiti lam tufti bi biha. Thot sikur të kisha pyet unë ty, Ti më se kishe s'ma kishe jep çka këtë këtë përgjigje. Pastaj thot e ka e ka ngushllu veten. I ka thënë oj vetja ime, ka thënë ti, një farë mënyrë ka thënë ti duhet tash mu gëzu për shkak kësaj gjendjes të cilën ti po e ndin çka në zemrën tënde, qëti ngushtimit edhe errësirës që e kanë kaplu. Pse thot li annahu laula nurun fi qalbika ma athara hadha ind. Se mos të kishe pas dritë sado pak në zemër, kjo nuk kishte çka me ndiku fare në zemrën tënde. Andaj falënderoj Allahun që po nihesh keq për shkak kësaj që, që e ke bërë. Një shejh vëllezër në Arabi Saudite e përmend thot një debat që e kam bërë thot me këtë me njërin prej këtyre personave të tillë që don kështu kanë hy në këtë formë edhe një farë mënyre kanë filluar me i pasu disa mendime kështu të rregullta të dijetarëve, të cilat bin ndesh me mendimin me thon kështu me thon shumicës me thon dijetarëve që janë islam. Edhe thot gjatë debatit e sipër thot i thash, o filan thash. Ë lena këtë anën e debatit, diskutimit nga ana e fikhut. Kush e ka mirë çka, kush e ka keq. Mirë po thot, kallzom ti. Kur po e bën qit punë, qysh po e nin veten? Qysh po e nin çka zemrën tënde? A po nin çka rahati në zemrën tënde apo jo? Thot edhe ai thot u betu në Allahun që nuk po nin çka rahati në atë punë që është tu e bën. Po. Mirë po thot po e mashtron veten realisht se filan shejhu çka ka dhënë fetva, ashtu po. Thot në zemrën e vet, në zemrën e tij thot është nuk është i qetë, nuk është rahat me atë fetva. Andaj thot i thash, o filan thot, fila, filan dijetari që e ka dhënë atë mendim, ai është i arsyetuar te Allah subhanahu wa taala. Mirë po ti thot, shpëtoje veten tënde. Po mos lejo që me ec pas lehtësimeve dijetarëve. Sepse kjo është një lloj çka nifaku, është një lloj dyftyrësie, edhe është çka pasim i epshit. Për çata, për këtë arsye vëllezër kanë thënë dijetarët e selefit men tataba'a ar-rukhas al-ulama, kush i ndjek ato lehtësime të dijetarëve, tazandaqa. Bëhet zindik, po me kalimin e kohës mundet me dalë çka prej fesë krejt, Allahu na ruaj. Se në çdo medhheb, në çdo fjalë mundesh me gjetë diçka. Për shembull, ki mendim që haxhin mundesh me kry për ndoshta për dy ditë. Shumë shpejt po. Ose ki mendim për shembull që fillon martesa kështu lejohet kështu lejohet. Po që realisht ato janë gjynahe çka të mëdha. Për çata kur ti i pason vetëm ato lehtësime të dijetarëve, atëherë siç kanë thënë selefi, dije që tek ti është mbledh krejt e keqja. Krejt sherri t'u ka mbledh po. Andaj njerëz do duhet me pas, duhet me pas kujdes.